Me rasin e fillimit të vitit shkollor, shkolla fillore Pjetër Bogdani në fshatin Damian 2 të Hasit priti për vizit kryetarin e komunës së Gjakovës Ardian Gjinin dhe bashkëpunëtorët e tij. Respektimi i rregullave, pastërtia dhe higjiena, motivimi dhe produktiviteti i vazhdueshëm ishin disa nga çështjet që u diskutuan gjatë bashkëbisedimit me mësimdhënësit. Duhen me qenë nyjet sanitare dhe tualetet në rregull për nxënësa dhe për mësimdhënës, duhet me qenë pastër, duhet me qenë funksional në krejt shkollat e Gjakovës. Duhet me qenë për fundi këti minimumi nuk bijim. Mas largu dhe ndimin 2020-2021 në komunë Gjakovës nuk ka me pas shkolla me stufa, prap nuk ju bje juve, po duhet me hek stufat, jemi të hynë dekadën e 3 shekullit 21, edhe nuk dojmë me leju mundze me stufa se nuk ka normale. Edhe kjo standard minimal. Meniherë, mas ne i kemë fillu me pas e cilat jënë mjetet themelore didaktike, edhe me i pas kretë shkollat. Falëndërues për këtë vizitu shprejnë stafi menagjues i kësaj vatre arsimore. Shkolla Fësion Djekë është njëri, është vendet mirë, po gjitha kushtet tjera nuk e kemi, do s'kemi kabinete, nuk kemi kompjuteri, kemi 2-3 vjetë, është do të gjashtë përgjërimi. Jemi me një shkollë ku edhe pse s'kemi edukatorë dhe fizike, vitin e kalun këtim kongë vajzët e kanë zonë vendin e dytë nivel Kosovë, nivel vendin dhe, kështë i sojnë shkollë dhe i kemi zonë vendin e dytë. Pasi të realizohen objektivat që ka kuvendi komunal në për të gjitha shkollat, atëherë do të vazhdohet me arritjen e qëllimeve të tjera, siç janë furnizimi i shkollave me mjete didaktike, u tha në këtë rast.